shkenda një mikja ime e mirë, e cila është ambasadore e Republikës Kosovës në Hungari, por ajo ka ardhë vetëm për koncertin e Teleksave. Shkenda, falemderit shumë që e sonte me sin ton, dhe ne vazhdojmë më tutje. Unë isha shumë i ri, dhe në kohën ton, ishte Jugo ton një shitore e albumeve të ndryshme. Çka? Ishte Jugo ton një shitore albumeve të ndryshme të këngëtarve të ndryshëm. Dhe ne shqiptarët asaj kohe rallëherë hasnim emër shqiptari. Dhe aty ishte një long play që shkruan të Arjan Kërliu. Një këngëtar i cili kishë bërë një karjerë shumë të bujshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një këngëtar i cili sonte nuk e din se duhet vjen këtu me duart rrokitjet e juaja. Ftojmë Arjan Kërliu. Hajde Arjan. Andes. Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. Yeah. She puts on her makeup, brushes the long blonde hair, and then she asks me, do I look all right? And I say yes, you look wonderful tonight. Go to a party, everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do I feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, I've got an aching head, so I gave her the car keys, helped me to bed, and then I told her, as I turned off the lights, I said, my darling, you were wonderful tonight. Yeah. Yes, my darling, you were wonderful tonight. Ooh. Yes, my darling, you were wonderful tonight. And there's some.